Temperaturat e larta të cilat po ndezin vendin në Durrës shoqërohen nga mungesa e furnizimit me ujë të pishëm, duke krijuar një situatë alarmante thuajse në të gjithë qytetin dhe rrethinat e tij. Më alarmante gjendja paraqitet në zonën e plazhit, ku prej një muaji tashmë uji i pishëm thuajse mungon fare. Sot banorët e kësaj lagje kanë ngritur zërin, duke kërkuar zgjidhjen e problemit. Problemi që ndron me ujin e pishëm se kemi të paktën një muaj nga rrjeti nuk po na vjen uji, dhe kur na herdhi një ditë ishte gjithë I ndotur, më fal që po them, ishte gjithë ujrat zeza. Dhe ishte përzier me fekale. Më pas asaj kohë nuk na herdhi më ujë dhe kemi një muaj pa ujë. Jemi detyruar, kemi bërë puse. Dhe aktualisht po furnizohemi komplet ky pallat këtu, dhe të gjithë të tjerët me ujë puse. Unë ke banesa ime kam një muaj fiks që nuk më vjen as edhe një pikë ujë. Si me bot, unë deri tashti kam bler 5 botë ujë, 10.000 lekë reja, deri tashti. Sot duhet të më zënë radhën dhe për botin, sepse atje thot prit të vi, sepse boti duhet të presë radhë vitë ujë shpi. Po të njëti problem kemi, s'kemi një asim pik ujë, kemi bua pus vetë, I paguam lekë të bëm pusin, I marim ujë që lajme. Po ajo nuk është I përdoqën vetëm për banjo, për kështu, se asë nuk bëndot banjo, asë nuk lajsh do të asish, vetëm për vëcen përdoret. Nuk vjen asgjë. Uji vjen dhe botet sa të mund si pikë të shiut, këtu të nesë ka ujë. Për mua është faj menaxhimit të ujit. Se po ta lëshoj një orë, neve një orë ujë duam, sa të na mbushën depozitat, I kemi për gjithë ditën. Po këta e shojnë pakat, e hapin pakat, dhe sa shinesë në gjithë shesin ujë në atje. Ta shi u bo një muaj që s'ka mi ujë fare. Vje ujti me ajerë. Fluska, ve pompa, ve sho, edhe ku vje punë e faturimit, paguim ajer. Ka e dita herë problemet kërësore jonë kanalizimet dhe ujë. Ashtë e dita herë, a shu që mërëna javet, shpija, ka ati aty ku bënë jonë, a shmyt me ujë fekalesh. A shu shpija I me hajder shifin I situ, është bëme pa banushme. Po përsa I përket ujtë pishëm? Përsa I përket ujtë pishëm që t'ju nuk bat fjallë, për një mujë që t'ju ashtu ne s'kemi pas ashtu që vestë në ujtë pusi. Edhe kur vje puna me pagu, du t'me pagu ashtu regullisht. Nuk kemi pikoj. Nuk ka gjithë zona po vetë në palatë juaj? Jo, nuk ka gjithë zona këtu. Janë shumë zona që nuk ka ujtë. Nuk kemi vestë që bujena bo për vdekje. Sis, ku të shkojmë anë kërë, morën vesh asë një. Ska, thonë. Ska, ha, që të bëjmë? A dhe ditë se gjithë... Lekët I pagujme, drita gjitha I pagujme në. Banorët shprehen se ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve në Durrës bën biznes në kurriz të qytetarëve, duke e shitur ujin me bote. Ata thonë se sapo të porositësh një botë me ujë në harkun e 10 minutave ke tek shtëpia. Në këtë mënyrë, ata ngren zërin dhe pyesin se ku e gjejnë ujin ata që e shesin, ndërkohë që thonë se burimet shterojnë. Problemi këtu është shumë alarmant. Nuk ka ujë, nuk kemi asnjë lloj shërbimi, nuk mendoj që është çështje faturash, sepse kjo punë është me vite, po dihet nga të gjithë banorët që po të morësh botin telefon për 5 minuta të vjen ujti me lek, ku e gjeti ujtin ai? Do të thoni që tregtohet. Kjo punë duket se po biznes. Se s'ka arsye tjetër. Faturat pak a shumë paguhen. Mungesa e furnizimit me ujë të pishëm është kryefjalë në këto ditë nxehtë averë në qytetin e Durrësit dhe rrethinat e tij. Duke marrë parasysh shkaqet, me shumë gjas, problemi I furnizimit me ujë të pishëm nuk pritet të zgjidhet shpejt, por ka të ngjarë që situata të bëhet madje edhe më kritike. Në këto kushte, ujësjelljes kanalizime e Durrësit u kërkon abonentëve të tij të mos e keq përdorin ujin, ndërkohë që I paralajmëron edhe me masa ndëshkuese. Maturant të qarku Durrës kanë plotësuar sot formularin A2. Ky formular përfaqëson 10 preferencat e maturantëve për programet ku ata dëshirojnë të studiojnë në universitetet publike. Formulari është plotësuar online nga maturantët në shkollat respektive. Vetë shkollat kanë ngritur strukturat e tyre për të ofruar asistencë teknike. I gjithë procesi monitorohet dhe koordinohet nga Drejtoria Arsimore e Durrësit, e cila siguron mbarvajtjen e tij. Ky proces po ecën shumë normal. Nxënësit po aplikojnë në për qendra interneti ose në shkolla ku ka do e kanë para të arsyeshme
nëse nuk kanë hasur, nëse kanë hasur vështirësi në për qendrat e internetit ose në familje ose atje, ato kërkojnë asistencë më njëherë dhe vinë në shkollë. Shkollat janë të detyruar të i presin, të japin asistencën e duhur dhe të bëjnë aplikimin për këto maturant. Ka maturant të cilët sistemi nuk i njeh për identifikon me kartën e identitetit, atëherë vinë këtu në drejtorinë arsimore, tek specialisti Gentian Tjaja, që është përgjegjës i sektorit të IT-s, do të teknologjisë dhe informacionit, në drejtorinë arsimore, edhe jepë asistencën e duhur duke i marrë dhe aplikuar një për një të gjithë maturantët. Në territorin e qarku Durrës ndodhen 29 shkolla publike dhe jo publike, në të cilat plotësohen sot nga maturantët formulari A2. Radio Televizioni Adrianet monitoroi sot procesin e plotësimit të formularit A2 në shkollën jo publike Rilindja dhe në ato publike Leonik Tomeo. Fluksi i studentëve ishte i madh, por situata paraqitej e qetë dhe procesi u kryen në kushte normale. Të pranishëm në shkolla, përveç maturantëve dhe mësuesve, ndodheshin dhe shumë prindër, të cilët tregonin një interes të madh për këtë hap që përcakton dhe të ardhmen në fushat e studimeve për fëmijët e tyre. Probleme teknike nuk kemi patur deri tashti, procesi ecën normalisht. Atëherë kjo duket që në zgjedhjet që i bëjnë lëndëve nxënësit. Në shkollën tonë, pjesa më e madhe e nxënësve zgjedhin lëndët kimi, biologji, sepse orientohen kryesisht nga mjekësia. Orientohen nga shkencat, zgjedhin fizikën, zgjedhin matematikën dhe më pak degët shoqërore. Kjo është një trend i shkollës tonë në disa vite. Në më pak arsye se ju keni ekzistencën ndër vitet e shumë studentë që marrin pjesë në olimpiadat, mm-hmm. Janë më tek të degëve shkencore, po, po. Po. Kjo tregon që edhe nxënësit që regjistrohen në shkollën tonë, zakonisht janë nxënës të cilët karrierën e tyre shikojnë të lidhur me lëndët shkencore. Po prindërit janë interesuar të jenë pjesë prezente? Sigurisht, ju e shikonin koridorët e shkollës, ka prindër që lëvizin, të cilët i qëndrojnë pranë fëmijëve të tyre, sepse duan të jenë të sigurt, duan që ta prekin dhe ata fundit suksesin e fëmijëve të tyre. Sot është dita e fundit e këtij procesi. Ndërkohë, maturantët plotësojnë me qetësi preferencat e tyre të studimit dhe shprehen për kamerën e Adrianet për tendencat përzgjedhëse që kanë këtë vit. Procesi i plotësimit formularit është shumë mirë. Për momentin, domethënë ka shumë ngarkesë, po presim. Ju aktualisht e mbaruat këtë? Jo, aktualisht nuk e kam mbaruar, po do vi pak më vonë. Këtë preferoni të zgjidhni, një universitet shtetëror apo privat? Një universitet shtetëror, sepse mendoj Më tepër tek mjekësia. Tani akoma nuk është se e kam mbaruar formularin, se kishte shumë fluks, por jemi në pritje sepse kanë ardhur nxënësit ta plotësojnë këtu në shkollë për më siguri. Deri më tani shumë mirë. Unë jam nxënës e shkollës Leonik Tomeo. Me sa po shoh, nxënësit kanë një pjesëmarrje maksimale, po vinë të plotësojnë formularët në shkollë, meqense ky shërbim tashmë ofrohet edhe në shkollë, por disa kanë preferuar dhe nga shtëpia, shumë shoqet miat, meqense në pamundësi për të ardhur këtu, mund ta bëjnë online. Tendenca e madhe që unë shikoj është kryesisht degët e mjekësisë, që mbizotëron, domethënë imazheria, fizioterapia, por gjithashtu dhe tek degët e ekonomisë, informatikë ekonomike, informatika është një degë që gjithashtu preferohet shumë. Këto janë degët që në përgjithësi mbizotërojnë tek bashkëshatarët. Procesi online ka mundësuar zhvillimin nën monitorimin e mësuesve të caktuar si përgjegjës për të ofruar asistencë teknike në çdo shkollë të qarku Durrës. Këtu aplikojnë edhe maturantët e këtij viti A1, po edhe ato A1Z që janë të një viti më parë. Procesi po ecën në rregull, po aplikojnë sipas kuotave të pikëve që kanë dhe për zgjedhjeve që ato kanë edhe në bazë të renditjes. Qyteti i Durrësit ka 28.000 qytetarë mbi moshën 65 vjeç, një shifër kjo që përbën 15% të popullsisë së këtij qyteti. Në këto ditë të nxehta vere, të moshuarit në qytetin e Durrësit mund të shikojmë të mbledhur në lulishtën 1 maj. Ata shprehen se kjo hapësirë është për ta mjedisi vetëm ku mund të kalojnë orët e tyre të lira dhe ngrenë shqetësimin e mungesës së hapësirave të gjelbërta në qytetin e Durrësit. Po për gjelbrim, çdo ditë zvoglohet gjelbrimi. Tashi, a ndjeni mungesën e hapësirave të posaçme për kaluar kohën e lirë? Mungesën ja shikoni ju më mirë se me ç'a gjeni jashtë.
gjatë, jo vetëm tani, po edhe gjatë gjithë kohës. Edhe këtu, në këte lulishe që është, me thonë drejtë se flasë që i trash është pisë. Nuk ka baje, nuk ka gja, asi diçka nuk ka, ja, vjen, dikush dele ne, dikush dele te. Kushtet duken qartë se nuk janë të përshtatshme duke filluar nga plerat e grumbulluara dhe stolat e prishur. Gjatë bashkëbisedimit me këta qytetar, ata ngrinë dhe një shqetësim tjetër të rëndësishëm për ta, siç është dhe ai i mungesës së banjove publike. Mendojmë se Gjelbrimi është mushkëria e qytetit, mushkëria e njerëzimit dhe përveç të mirave nga Gjelbrimi kemi pa gjë të keq. A mungojnë të hapësira në qytetin? Mendoj që mungojnë. Megjithë se ka fusha ashtu, po megjithatë prap ka nevojë. Absolutisht, është shumë e drejt, absolutisht po, duhet banjo publike gjithë, ky qytet gjithë ke hapësirë. E ndjeni nevojshme? Absolutisht është e nevojshme. Ata shprehen se mungesa e hapësirave të gjelbërta dhe kushteve cilësore është për ta një mohim i të drejtave që ata kanë si qytetarë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti në takim drejtorin politik të Ministrisë së Jashtme Austriake Jan Kikert dhe drejtorin për Ballkanin Perëndimor Johan Sattler. Duke folur për zhvillimet e brendshme, Basha tha se vendi po bën kthim prapa dhe zhbërja e standardeve demokratike rrezikon seriozisht të ardhmen e Shqipërisë. Kryetari i Partisë Demokratike njohur diplomatët e lartë austriak me shkeljen e rëndë të standardeve në zgjedhjet e fundit, me blerjen masive të votave, me ushtrimin e presionit mbi zgjedhësit, me përfshirjen e administratës dhe institucioneve publike në skemën e trysnisë ndaj votuesve, me kandidimin e personave me të shkuar kriminale. Inkriminimi i administratës dhe i politikës deri në nivelin e kuvendit janë shqetësim i madh për vendin, tha Basha, i cili theksoi se pa çuar deri në fund dekriminalizimin për cilin Partia Demokratike është e vendosur, Shqipëria nuk mund të ketë të ardhme evropiane. Basha gjithashtu informoi zyrtarët e lartë të vendit mik se keqqeverisja po sjell pasoja dramatike në ekonomi e po shkakton padrejtësi të vazhdueshme, gjë që nxit edhe numrin e lartë të bashkëqytetarëve që ikin nga vendi e kërkojnë azil në Evropë. Ky eksod në rritje i shqiptarëve po merr përmasa shqetësuese, duke vënë në rrezik lëvizjen e lirë pa vizat të shqiptarëve në hapësirën Schengen, një drejtë e fituar me shumë munde përpjekje. Kryetari i Partisë Demokratike theksoi se krimi, korrupsioni dhe dhunimi i votës lirë janë kthyer në pengesë dhe kërcënim të madh për zhvillimin e Shqipërisë dhe për parimin e saj në rrugën e integrimit evropian. Një ditë pas vdekjes së minatorit 51 vjeçar Mehmet Dardha në një nga galeritë e minjerës së Vulçizës, policia ka arrestuar një person të dyshuar si përgjegjës për aksidentin. 32 vjeçari Sajmir Koleci, përgjegjës i elektrovozit, u arrestua pasi akuzohet se ka shkelur rregullat e sigurimit teknik gjatë punës. Në bazë të hetimeve të para në vendin e ngjarjes, mësohet se 51 vjeçari ka qenë elektrovoz kur është përplasur me shkëmbin gjatë lëvizjes. Dëmtimi i rëndë në pjesën e sipërme të kokës i shkaktoi atij vdekjen e menjëhershme. Nga dëshmitë e kolegëve mësohet se 51 vjeçari kishte vetëm 4 ditë që kishte nisur punën në galerinë ku dhe humbi jetën. Prej kohësh minjere Bulqizës është kthyer në burim aksidentesh vdekjeprurse për punonjësit e saj. Vetëm gjatë këtij viti numri i personave që kanë humbur jetën arrin në 7, 6 shqiptar dhe 1 shtetas kinez. Tema furnizimit me ujë të pishëm është ndërruar në kryefjalën e ditës, gjatë kësaj periudhe kur temperaturat kanë shënuar mbi 40 gradë, qytetet e ndryshme po vuajnë furnizimin me ujë të pishëm, teksa në fokus janë edhe zonat turistike. Por si qëndron situata në këto zona, a ka ujë në çezmat e qytetarëve, por edhe banesave, ku po pushojnë turistët e shumë të Shëngjinit. Për të mësuar diçka më shumë në lidhje me këtë çështje, në bëm një vëzhgim në gjithë zonën, qytetarët, banorët të Shëngjinit, por edhe pushuesit, nënvizojnë se ka ujë. Madje disa pushues gjithashtu apelojnë që të mos shpërdorohet ujë. Ka ujë në çezmat tuaja? Po, patjetër ka ujë të rrjedhshëm, shumë të mirë. Janë rregulluar. Ka kushte shumë të mira, domethënë që ujdi është
Përshëndetje zotri. Jeni banori Shëngjinit apo vini vetëm gjatë sezonit verës? Për sezonin e verës vi këtu. A ka ujë qyteti Shëngjinit? Normalisht ujë ka, por problemi nuk qëndron ke ujti, sesa ke energjia elektrike që ka shumë mungesa. Energjia elektrike duke mos pas drita, sjell edhe mos funksionimin e normalisht të rritit ujësjellësit. Që ujë normalisht ka. Në këtë domosht që është rregulluar sistemi i ujit, dikur ka qenë shumë problematik. Faleminderit. Asgjë. A ka ujë në çezmat tuaja? Po. Ujë. Si vjen me orar, është gjatë gjithë ditës? Jo, gjatë gjithë ditës, kohën e verës gjatë gjithë ditës ka ardhur. Çka kat i banoni? Unë kat dytë. Me pompa, po, ujë ka. Përshëndetje zotri, si quheni? Unë jam Mosandina. Jeni banori Shëngjinit? Banori Shëngjinit. A ka ujë në çezmat tuaja? Ujë ka në për çezma, por vetëm du të keni parasysht, i thashe këti që shqipni atje në për vatitje që bëjnë në prarëni, se qëfë se ato të vazhdojnë atje në s'kemi dëzot kemi ujë këtu. Pra, dherë në këto momente ju thoni që keni ujë, e keni me orar, pa orar? Që që me pompa i mushim që senat për ujë kemi, të më kuptim që po të mërnes pompa në dhe vjen ujë. Në krasime vitet e tjera, shqipni në ndryshim? Ma mirë i misimit. Pra keni ujë? Kemi një dy orë mbrëmje s'ka, ndoshta veç rregullisht kemi edhe të nxehtë dhe mirë edhe krejt. A keni gjetur ujë në banesën që jeni vendosur? Po, kem gjetur. Pra ujë në çezëm ka? Ka. Ajo që vlen për të përmendur është se gjatë vëzhgimit tonë në Shëngjin, i cili u zhvillua në orët e pikut, pra rreth mesditës, në të gjitha çezmet që hapem, nga to doli ujë. Shpesh ka zona të cilat mbeten pa ujë të pishëm si shkak i ndërprerjes së energjisë. Pasi duke qënë se sistemi i furnizimit me ujë për Lezhën dhe Shëngjinin është me ngritje mekanike, kjo kërkon me dojmos energjin, nërsa një ndërperje disa orëshe kësaj të fundit, do të thotë të paktin dy fishin e periudhës pa ujë, në rast se situata nuk menaxhohet si duhet. Por panvërsisht kësaj që au i sjellës kanalizim e Lezhë, po bën të gjitha përpjekje që përpos shërbimit ndaj qytetarit në çdo zonë, të ketë në fokus të punës zona turistike, aty ku ujë në këtë periudhë me fluks shumë të lartë pushuesisht, është tepër nevojshëm, dhe me sa duke deri tani, ja ka arritur qëllimit. Ka përfunduar konstituimi këshillave bashkiak në bashkitë Elbasan, Librazh dhe Prenjës. Në të tre këto këshilla ka dominuar koalicioni ASHE. Këshillin bashkiak në Prenjës do të drejtoj një grua nga partia socialiste, Flutura Haka. Në Librazh, kryetari këshillit u zgjodh Mithat Biçaku. Këshilli bashkiak i qytetit numëron 21 antar, 17 nga e majta dhe 4 nga e djathta. Në bashkinë e Prenjësit, kryetari demokrat Bajazit Karriqi nuk ka qenë i pranishëm në konstituimin e këshillit bashkiak dhe në marrjen e mandatit nga Miranda Rira, ndërsa në Librazh kryebashkiaku i ri Kastriot Gura ka marrë detyrën nga paraardhësi i tij Shef Qecota i Aleancës Popullore në një ceremoni të posaçme. Këtë dorëzim detyre deputeti i zonës Tauland Balla e ka konsideruar si një leksion demokracie dhe qytetarie që i jep Librazhdi si një dorëzim model. Cota kandidoj si pavarur për të rimarë bashkin që kishte drejtuar për e 3 vjetësh dhe mori 7.8% të votave. Ditën e njëjtë kemi edhe konstituimin e fundit atë të Peqinit. Ditën e martë të mërkurën do të zhvillohet konstituimi në bashkitë Sërik dhe Gramsh, ku kryetarët e tyre të rinë do t'jenë pjesë e koalicionit ASHE. Konstituimet janë ndjekur nga afër nga grupi këshilltarëve socialisti, kryesuar nga deputeti Tauland Balla. Fondacioni Petruceli, i cili menaxhon teatrin Petruceli në Bari, që në fakt është një nga teatrat më të vjetër e më të njohur në gjithë Italinë, ka shpallur kalendarin e sezonit të ri lirik që do të nisë në vjesht. Njëra pas tjetrës do të vijë në skenë operat Dasma e Figaros, Nabucco, Tosca, Turandot e tjerë. Ky sezon i ri lirik do të sjellë në skenën e teatrit Petruceli zërat dhe emrat më të njohur të skenave italiane dhe botërore. Dasma e Figaros e Mozartit do të jetë një prodhim i përbashkët i teatrit Petruceli me teatrin San Carlo të Napolit, dhe opera fillimisht do të vijë në skenë në Bari e më pas edhe në Napoli. Ndërkohë, Nabucco e Verdit, që për herë të fundit ka qenë në skenën e teatrit Petruceli në vitin 1978, tani i rikthehet me të tjerë emra e me një këndvështrim ndryshe. Tosca dhe Turandot të Puccinit vijnë në skenë ndoshta edhe për shkak të kërkesës së publikut barez. Këto janë operat që janë vënë në skenë më së shumti në teatrin Petruceli, Tosca 26 herë dhe Turandot 15 herë. Ndërkohë, sezoni i ri lirik krahas operave që janë si qershia mbi tort, do të jetë i pasur edhe me koncerte simfonike të orkestrave të ndryshme, koncerte recitale, opereta e të tjerë. Sezoni i ri lirik vjesh dimër 2015-2016 në teatrin Petruceli, ka të gjitha premisat për të qenë një eksperiencë e paharruar për ardhasit.